Përshëndetje. Si jeni? Gjithë mirë? Po merë formë, ne kur i plotësojmë 100% banesat, pra që vinë të tërë dhe fillojnë futën në shpi? Banesat që nga nesë fillojnë gjitha dhe marrin qelsa. Pra në 2 muaj do t'jenë sistemuar. Që besoj që dhe ne në 2 muaj e pak, ne do t'arrim që ta konkludojmë këtë projekt. Pra jemi në fazën tani ku po bëhen instalimet elektrike dhe hidraulike, apo jo? Dhe ndërkohë muratura. Këto duhet ta shohin edhe ta kuptojnë edhe banorët e Kurbinit, sepse spitali është drejt përfundimit. Patjetër që kemi pasur edhe ne ato problematika administrative, siç kemi pasur edhe me kantieret e tjera, por që tashmë po i jepet kur finalizohet edhe do kemi edhe ne spitalin në bashkiak, edhe besoj që është një ndër spitalet më të mira në dalë. Ky do të jetë shembulli i se si ne i duam spitalet bashkiake. Edhe jam e bindur që duke filluar me spitalin e Kurbinit, duke e parë këto, po themi, fatkeqësi që na ndodhi me tërmetin, edhe si një mundësi për të ringritur më të fortë. Dhe jam e gëzuar që kemi arritur në këtë nivel punimeve, pavarësisht se pritshmëritë tona janë akoma më të larta. Spitali i vjetër ka qenë një gangren e vërtetë dhe ne bashkë kemi qenë ditët e para që ndodhi tërmeti edhe kemi parë nga afër se si plasaritja e mureve kishte shkuar deri në themele dhe ishte një godinë e cila nuk mundet dot të riparohej, përveç se të shëmbej gjitha dhe të ndërtohej nga fillimi. Ja dolëm që të bënim pra një projekt të shpejtë dhe sigurisht edhe të ravizonin të gjitha ato shërbime që i duhen qytetit dhe bashkisë për atë Kurbinit në funksion të shërbimeve ndaj qytetarëve, të llojeve të shërbimeve dhe sigurisht edhe aksesit të shpejtë në shërbimet bazë. Kjo është një strukturë spitalore që do të përfshi poliklinikën, pra do të ketë gjitha ambientet pritëse për konsultat, do të ketë ambientet e urgjencës, të cilat do të jenë pajisura me gjitha materialet dhe pajisjet e nevojshme për shërbimin e urgjencës. Do të ketë tre pavione, të cilat sipas fluksit të pacientëve dhe patologjive që do të mbulojnë, do të jenë pra të organizuara nga vetë struktura e spitalit, por ne kemi detajuar tre shërbimet bazë, që shërbimi patologjisë, që mbështet pra gjithë sëmundjet interne, po themi, që trajtohen në spital, shërbimin e pediatrisë shumë nevojshëm për gjithë shërbimet që ofrojmë për fëmijët, dhe sigurisht dhe një pavion pra, i cili mundet të ri vlerësohet në funksion të shërbimeve ginekologjike, maternitet kryesisht, por gjithmonë flasim për ato shërbimet bazë që duhen dhënë nënave që janë në pritje dhe atyre të cilet lindin dhe ka nevojë të marrin shërbime në këtë spital. Ka kapacitete të cilat duhen shfrytzuar maksimalisht, ambientet janë të bollshme, edhe për të shtuar shërbime të reja, edhe për të shtuar kapacitete të reja në momentin që neve e vlerësojmë që këtu duhen shtuar shërbime, e kemi organizuar këtë model të ri, po them, të spitaleve, që do tjetë pra një model edhe i spitaleve tjera bashkiake, në përmjet një vlerësimi shumë eficient që kemi bërë edhe me konsulent në kuadrët projektit që ne kemi për modernizimin e shëndetësisë me bankën botërore, e po e nisim me 35 shtretër që i përshtaten gjithë kapaciteteve të këtij spitali, por sigurisht mundet që në kuadër të flukseve që mund kemi, hapësirat janë të bollshme edhe për të rritur numrin e shtretërve dhe pse neve e vlerësojmë që ka një kapacitet i cili do të jetë edhe në kuadër të shfrytëzimit shtratit i lartë në raport pra me ato çfarë ofron. Pra, krijojmë kështu një model për ta aplikuar edhe në bashkitë të tjera, në funksion të përmirësimit shërbimeve dhe të strategjisë që ne kemi për organizimin e sistemit spitalor në vendin tonë dhe rajonalizimit të shërbimeve spitalore, duke qënë se tashmë investimet që ne kemi bërë në sistemin tonë shëndetësor, investimet në maternitetet të reja, investimet në spitalet të reja, investimet që po fillojmë për spitalet bashkiak duke nisur nga spitali i Kurbinit, e më tej duke vijuar edhe me spitalin e Krujës dhe spitalet tjera bashkiake, do të mundet na japim pra një efikasitet, eficiencë të menaxhimit të burimeve tona. Qofshin ato
njerëzore, qofshin ato financiare, në mënyrë që qytetarët i marrin shërbimet afër vendbanimit, por edhe mjekët dhe infermierët kanë kushte shumë dinjitoze puna. Ky projekt pritet që të përfundoj në muajt e ardhshëm, duke vijuar me mobilimin, me pajisjet biomjekësore që do të vinë dhe për ta bërë funksional sa më shpejt. Shumë faleminderit kryetarit. Faleminderit shumë për gjithë këtë që the, sepse përveç spitalit bashkiak Kurbinit kemi ndjekur me gjitha investimet që janë bërë në shëndetësi gjatë qeverisjes edhe këtë vit janë bërë shumëta duke pas fiduse dhe pandemin globale. Kemi qenë edhe ne në ato vështirësitë, po jemi munduar si kryetar bashkish vendor të japim edhe ne mbështetjen maksimale në menaxhimin e kësaj situate që ka qenë e tmeshme për të gjithë. Është absolutisht detyre jona për ta përfunduar sa më shpejt, se për të thënë vërtetën është një zotim i mbajtur i yni, i kryeministrit, që premtoi që bashkë me gjithë programin e rindërtimit dhe rindërtimi i spitaleve, qendrave shëndetësore, të jetë një prioritet absolut. Ndaj jam shpresë plot që do ta përfundojmë në afate. Dhe besoj që kantieri nuk do ndalet për asnjë moment derisa ta finalizojmë. Unë shoh që puna më e madhe në këtë spital ka përfunduar.